Një histori sentimentale duke që është bërshkako i ndjarës e dy viktimave në Korçë. Gramoz Nako dhe konati i ti, Serfetiz dhe Senelari, mësojt e jenë konfliktuar për një histori intime, time, pas e dyshonte se Gramoz Nako kishte kryuar lidhje me ishbër shorten e Serfetiz dhe Senelarit. Si pas burimeve nga policia e Korçës, njëra dyshohet se ka ndodhër pikërisht për motive sentimentale dhe jo për grabitin e 13.000 eurove. Burime pra në grupit e timor thamë për Shqiptara.com se njërin nga viktimat Serfetiz dhe Kishte disa vite që ishte divorcuar nga bashkëshorti e ti në Korçë. Mirë po pas divorcit, a i dyshonte se ishtë gruaja kishte kryuar një raport intim me kunatin e ti, Gramoz Nakon, që ishte bashkëshorti i motrës. Edhe kjo ka si e liritimin e zere fedin zënë larit. Mes këti të fundi dhe Nakos gjatë dy ditve më pas të zhvilluar një takim në një kafenit të Korçës dhe më pas palet janë darë por në mbrëmje zënëlari ka shkuar në bënesën e kunatit të ti i Gramoznakos dhe e ka qëlluar me pistolet duke lën të vdekur në vend. Pas krimi zënëlari shë larguar në dretim të bënesës të ti në korgjë, ku ka pritur deri mëngjesin tjetër. Të të Kujtojmë që viktima Gramoznako kishte vetë në pak ditë që ishte këthyrë nga Turqia, ku kishte pushuar me familjen. Nako jeton dhe në shtetet e bashkuarët Amerikës dhe ishte baba i dy fëmive, a ishte këthyrë para disa vitesh në kosh për të pushuar dhe takuar njerëzit e familjes, por një zëngë me kunatin e ti ka si konfliktin që ka përfunduar në vrasje. Vrasja e Gremuz Nakos fillimisht nga Prokuroria dhe Policia e Korqës është menduar se është bërë për grabitje në mundshme dhe gjatë gjithë kohës, Policia këti qyteti ka shoqëruar dhe disa personat të skeduar si grabitës në Korqë. Por gjatë këqyrjes e trupit të viktimës është konstatuar sa i nuk ka patur shenja dhune dhe në ambjene e brendshme të banesis është konstatuar se nuk ka patur thyre të sendeve apo situatë rëmuje. Gjdo gjë ka qërë në vendin e vetë. Nisur nga kjo situatë, policia dhe prokuroria ka nisur të ngrenë dushime se vrasja e nakos mund të jetë kryrë në rethin familjarë. Policia ka kërkuar shëqërimin e disa personave të rëzit familjarë, me së të cilve dhe kunatin e gramozit që ta ditë e një vjeqarin sërfe din zënë e lari. Kjo i fundin sa ka mësuar lajmi se policia kërkon të shëqërimin dhe pyetjen e ty në komisariat ka vendosur të vraz vete në banesën e ti.